Debateve rreth datës së çlirimit, zëvendës ambasadori rus Dmitri Verchenko u ka gjetur një formulë të thjeshtë: të festohen të dyja datat. Shqiptarët duhet të festojnë të gjithë bashkë e të lënë më njëan debatet e politikës, u shpreh diplomati rus nga Berati. Është data fetores mbi fashizmi, mbi fashizmi italian, mbi nacizmi gjerman. Mendimi im personal është se le të debatojnë opozita me koalicioni e drejtues, por populli do të festoj së bashku demokratët, socialistët, LSI, të tjerët, të gjitha komunistët, antifashistët, të gjitha së bashku do të festojnë të dy ditët. Diplomati rus Dmitri Verchenko ishte në Berat në kuadër të aktiviteteve për festat të nëntorit.